Și consideră o emisorie și să vă așa că tot trajta e stare do t'jemi në vim, si me studimin e Gjus Gjermani për nivelin A1-2. Dhe mishë do t'ju përshënda si mishë se vini sërish në sërin tuaj të revilkom në cokë, këtu i dhe nojën zërje. Dhe do të vijojmë me nën temë në 11 puna ime të mësimit të 8 për të gjithë nivelin A1-2 ose mësimit të 2 për nivelin A1-2. Dhe kryera dhe është kjo fjali dëftore. E përbër nga kryefjala dhe kallëzuesi. Kallëzuesi i përbër nga një folje gjysmë ndihmëse dhe folja ndjekse. Mi thonë që në rastin e kallëzuesit të përbër nga një folje gjysmë ndihmëse dhe një folje ndjekse, pozicion e dytë të fjalis do të marrë folja gjysmë ndihmëse e cila do të zgjedhohet dhe në fundin e fjalis do të vi në mënyrë të ngurcuar, të pashtjelluar. Në paskajore, folja ndjekse e foljës gjysmë ndihmëse. Sikur se rastin fjalë, ich, une, möchte, studieren. Möchte, kemi thënë, është në fakt mënyra lidhore, kohë e pakryer, e mënyrës lidhore të foljës mögen, pra pëlqej, dua. Pra mund ta përkthejmë, unë do të pëlqeja, do të doja, studieren, të studioja. Dhe në këtë ushtrim, do t'jemi me disa nga shprehjet më kryesore që vinë në këtë kontekst, në kontekstin e nën temës puna ime. Dhe ajo çfarë kërkohet realisht është që ne ti përsërisim, dëgjojmë dhe ti përsërisim këto shprehje. Atëherë, për e parë, ich gehe noch zur Schule. Ich möchte später studieren. A personazhi ynë thotë ich gehe noch zur Schule. Unë shkoj ende në shkollë. Shikojmë pra trajten se si do të vi kryefjala. Zakonisht pra do të zërë pozicionin e parë të fjalis dëftore. Fjalia dëftore është fjalia që mbaron me pik. Dhe pozicionin e dytë do të zërë kallëzuesi. Në këtë rast kemi një folje të thjeshtë, një kallëzues të thjeshtë, pra folja gehen. Zgjedhimi i saj për veten e parë, numri 1, koha e tashme, ich gehe. Më pas ka ardhur ndaj folja noch dhe në fund cu shule. Ka ardhur pra kjo gjymtyre fjalis nga aspekti morfologjik kemi një kundrinor të shdrejt me para fjalë. Kurse nga aspekti sintaksor kemi një rrethanor vendi. Pra thot unë shkoj ende në shkollë, ndërka që shikojmë para fjalën cu. Është një para fjalë që i përket rasës dhanore, pra e bën emrin që vjen pasaj të rasës dhanore. Dhe në këtë rast emri shule është bërë në rastin dhanore dhe kjo do të spikatet tek fakti se si këtu kemi tek kjo fjalë cu, kemi pikërisht shkrirjen mes parafjalës cu dhe njës së shquar të dhanores për këtë emër të gjinisë femoror gramatikor në trajtën e shquar në rastin dhanore, pra një ndeja. Cu plus ndeja do të vijë në trajtën e shkurtimit cu. Pra edhe njëherë do të thotë ich gehe noch zu Schule, unë shkoj ende në shkollë. Dhe vion ich möchte në rastin e dytë do të vi realisht fjalia që cekë në kërë radhë ich möchte studieren, por do të vi ndërmjet dy pjesëve të kallëzuesit, pra foljes gjysmë ndihmëse dhe foljes djekse, do të vi edhe kjo ndaj folje shpejtë më vonë, pra unë do të doja më vonë të studioja ose do të pëlqeja më vonë të studioja. Ich gehe noch zur Schule. Ich möchte später studieren. Kalojmë tek një tjetër shprehje, po në këtë kontekst. E dëgjojmë. Ich suche einen Job als Aushilfe. Pra personazhi ynë po thotë ich suche, sërish kryefjala në vendin e parë suche, folja suchen. Kemi pra merr një kundërnor të drejtë në këtë rast të kundërnori drejt është emri job, një emër i gjinisë maskullore që në rastin kallëzore të trajtën bashkëquar merr njën einen. Pra unë kërkoj një punë als Aushilfe. Als këtu kemi thënë pra është një tip lidhse e cila do të thonë do të vinë kuptimin në cilësinë e dhe konkretisht tu do të përdorin, do më thënë, për të treguar profesionin.
Dhe shikojmë që si pas kësaj fjalëse als do të vi kërish profesioni dhe do të vi pas një nyje. Konkretisht këtu jemi me profesionin die Aushilfe, që do të thot asistente ose pune përkoshme, dhe më thënë kundër të e saj është pune e përheshme, pra një punë me cila është një punë që bëhet përkosisht si asistente apo ndihmëse. Dhe pra për të përdorur këtë lloj trajte ne do të si shihet edhe këtu pra do të kemi parasysh pikërisht radhitje shumë fikse që kallëzuesi do të mbajë pozicionin e dytë të fjalisë dhe pozicioni i parë dhe pozicioni pas kallëzuesit do të jetë të tillë që nëse kryefjala do të vijë në pozicionin e parë, pastaj pozicioni tjetër do të vijë për plotësit e fjalisë, sikurse për shembull kundrinori i drejtë. Kurse nëse vendin e parë do ta zërë një gjyptyr tjetër, që zakonisht kjo ndodh për arsye të theksimit, atëherë kryefjala shkon më njëherë pas foljes së zgjedhshme të kallëzuesit. Për të kaluar tek një tjetër shprehje, jemi me këtë personazh që thotë Ich möchte eine Ausbildung machen. Dort ich möchte und dort pëlqeja, do të doja, machen të bëja eine Ausbildung. Një Ausbildung. Ausbildung thamë pra ndër të tjera nga tipet bazë shkolle profesionale. Shkolle profesionale ku mësohet një profesion i caktuar. Dhe e shikojmë këtu që në rastin kur kemi foljen gjysmëndimse dhe foljen ndjekse, të cilës i shërben foljen gjysmëndimse, do të merret në konsideratë folja gjysmëndimse sa i përket efektit në fjali dhe këtu folja machen e dim që merë kundrinor të drejt, konkretisht të shikojmë këtu, e ka bërë emrin i cilë ka rënë veprimi të bëj një Ausbildung, një shkollë profesionale, e ka bërë në rasën kallëzore dhe kjo spikatet tek nyja e pashquar e këti emri të gjinis femërore në numër njëjës në trajten e pashquar në rasën kallëzore. Që në fakt realisht është edhe për emëroren e njëjtë anyje. Kalojmë tek një tjetër shprehje. Kemi një tjetër personazh i cili thotë për veten e tij pikërisht këtë fjali. Ich habe im Moment keine Arbeit. Ich lerne Deutsch. Und ich habe im Moment keine Arbeit. Këtu nuk duhet të nxitojmë përpara se të shikojmë fjalin komplet sepse diku në fund në fjalis mund të vi, si kurse asin fjalë pjesës mohore, dhe kjo do t'ja mohoj kuptimin fjalis tonë. Ndryshe nga gjuha shqipe që do t'vi mohorja para foljes, në gjuhën gjermane, mohore mund t'a gjem pas foljes. Pra ndaj në këtë ras, pra, do t'a lexojmë fjalin e plot, pra në këtë ras kuptojmë që bëhet fjalë për një veprim mohor. Pra, ich habe keine Arbeit. Tam që në këtë rast mund t'a përkthejmë edhe unë nuk kam asnjë, pra keine do t'a përkthejmë asnjë. Por mund të përkëthejmë edhe unë nuk kam punë. Dhe im moment kemi këtu pikërisht para fjalën in plus dem që ka ardhur me këtë trajt të shkrije. Pra është një para fjalë që në këtë rast i përket rastës danuar sepse përbën vendodhje qofte dhe abstrakte. Pra në kohë in plus dem është shndëruar në këtë shkrije. Pra në trajtën e shkurtuar in, im moment, në moment do të përkthejmë fjalë për fjalë, por ne zakonisht në shqip e përkthejmë ose momentalisht ose për momentin. Pra ich habe im Moment keine Arbeit, un nuk kam për momentin ose momentalisht asnjë punë. Ose un nuk kam për momentin punë. Dhe vjen më tutje ich lerne Deutsch, un mësoj, pra folja lernen, zgjedhim i saj në veten e parë. Numri 1 i skuadrës tashme, un mësoj Deutsch, gjermanisht. Kemi thënë që nëse personi në momentin kur po e thot veprimin, po e kryen atë, do të përdorë sërish trajta e kohës së tashme, por ne në Shqip në këtë rast mund t'i vendosim po. Pra nëse presupozojmë që personi do t'ishte duke mësuar gjermanisht, do të themi, do të thonim gjermanisht ich lerne Deutsch, por ne në Shqip e përkthejmë në këtë rast unë po mësoj gjermanisht. Ama këtu shihet qartë pra që nuk është në këto momente duke mësuar gjermanisht, por tregon se le të themi gjatë saj kohë
që ai është i papun, po mëson gjermanisht me qëllim që të ketë më pas të themi një profil plotësuar dhe gjermanisht, pra siç e dimë është një kriter shumë i rëndësishëm për të punësuar dhe për të gjetur punë të mirë në Gjermani. Të kaluar tek një tjetër shprehje, në fakt kemi përfunduar me ushtrimin më pashëm dhe jemi me një tjetër ushtrim. Shikojmë këtu, kemi sërish një fjali dëftore, standarde, me dy gjymtyrë kryesore, kry fjalën dhe kallëzuesin. Ich arbeite, un punoj. Tham pra që nëse në gjermanisht do të përdoret arbeite sërish edhe nëse personi teksa e thotë këtë është vërtet duke punuar, kurse në Shqip për të bërë fjalë për një veprim të cilin po e kryem realisht teksa e themi, atëherë do të përdosim edhe pjesën po. Pra do të thonim, unë po punoj. Pra kemi dy mundësi këtu varësisht të kontekstit, ose ta përkthejmë unë punoj, ose unë po punoj. Dhe e kërkesa këtu është që përbri etiketave të palëvishme në krahun e majtë ekranit, do të vendosim etiketën e vishme që përbën në plotësimin e fjalisë. Atëherë etiketa e parë thot, ich möchte eine Ausbildung. Dhe mundësia e parë është pikërisht ajo që tani më gjendet përbri, noch zu Schule, realisht nuk shkon për këtë rast. Mundësia tjetër, machen, ich möchte eine Ausbildung machen, realisht kjo është mundësia e duhur, ne mund të shikojmë edhe të tjerat, an der Universität, nuk shkon pra për këtë fjali. Aushilfe, ich möchte eine Ausbildung, aushilfe sërish nuk shkon. Dhe ich möchte eine Ausbildung im Moment keine Arbeit, nuk shkon sërish. Dhe realisht, kemi thënë që folja gjysmë ndimse, do të marrë në fundin e saj foljen kryesore dhe ky është rasti pra. Dhe shkon jo vetëm si kuptim, por edhe si strukturë fjalie pra. Bëhet fjalë pikërisht për fjalin ich möchte eine Ausbildung machen und. Do të pëlqeje ose do të doja të bëja një Ausbildung, një shkollë profesionale. Fjalia tjetër, ich gehe noch zur Schule. Realisht në dukje pra kjo është kjo që gjendet tani më përbri kësaj etikete është përcimi duhur i fjalis. Gjithsesi le të shikojmë në variantet tjera, ich gehe an der Universität. Realisht më shumë shkon ich studiere an der Universität. Prandaj ndojmë që në këtë rast do t'i përkas pikërisht etiketës së tretë. Ich gehe Aushilfe, nuk shkon, pra Aushilfe përbën një lloj profesioni. Andaj nuk do të përdorë folja gehe. Dhe ich gehe im Moment keine Arbeit, nuk shkon sërisht. Mendojmë pra që kjo është më sakta. Ich gehe noch zur Schule. Jemi tek etiketa e tretë, ich studiere an der Universität. Shkon pra sepse kemi thënë që folja studiere do të thotë studioj dhe përgjithsisht përdoret për studimet universitare. Shikojmë këtu, kemi thënë pra se si me foljen studiere do të shoqirohet pikërisht parafjala an. Dhe në këtë rast pra, duke qenë se përbën kjo parafjalë vendodhje, do ta bëjë emrin universitet në rastin dhanore dhe kjo ka ndodhur. Ka marrë pra ky emër në dhanore nyjen e dhanores dje, që është pikërisht nyja e një emri të gjinisë femërore në trajtën e shquar në fakt, pra në trajtën e shquar në rastin dhanore. Ich studiere an der Universität, unë studioj. Mi thënë, ndoshta për t'i bërë një dalim mes in dhe an, mund të themi edhe te universiteti. Unë studioj te universiteti. Realisht në Shqip mund t'a përdorim pa probleme edhe në universitet. Për kaluar të këfjallia më poshme, ich habe Aushilfe, nuk shkon realisht të, pra është kjo, në fakt, sakta. Ich habe im Moment keine Arbeit. Am pra kujdes, me vimësi në fjali, sepse mohimi i veprimit vjen në pas foljes në gjermanisht. Dhe këtu thamë dy mundësi kemi, ose e përkthejmë unë nuk kam për momentin asnjë punë, ose unë nuk kam për momentin punë. Dhe e fundit, ich arbeite als Aushilfe. Shikojmë pra këtu, se si kemi thamë pas als, ku në kuptohet në cilësin e, do të vi profesioni dhe do të vi pas një nye. Në rrasin e këti profesion, Aushilfe, pra do të thotë ndihmë ekstra, nëse të përkthejmë fjalë për fjalë, apo asistencë, apo një shërbim që e bëjmë përmes një profesioni me kohë të pjesshme, pra jo një profesioni me kohë të plotë, pra një punë e përkohshme, jo punë
vazhdueshme. Dhe tani është momenti që pasi kemi sjell përbri tiketave të palëvishme, vijimin e fjalisë që mendojmë të saktë, momenti të klikon tek das Ergebnis, rezultati dhe shikojmë realisht na figuron se kjo është edhe e sakta. Jemi me ushtimin e parafundit, was passt nicht. Këtu jemi me një fjali pyetëse. Dhe frage, pra që fillon me një fjalë pyetëse, në rastin fjalë was. Pra jemi dëftor was, në cilin pyetet për sendet, çfarë past, është folja pasën, që do të thotë pajtohet, ujdiset, përshtatet, harmonizohet. Nicht. Shikojmë sërish se si në gjermanisht pra do të bëhet mohimi pas foljes. Pra këtu në këtë rast do të jetë çfarë nuk përshtatet apo çfarë nuk vjen në ujdi. Dhe kemi një pikë çuditse, kemi thënë kërkon për në shvëmendje, le ta shikojmë. Atëherë thot arbeitslos sein. Pra kjo është një trajt foljore kur duam të themi se personi nuk ka punë, në fakt nëse ta përkthejmë fjalë për fjalë, arbeitslos sein, do të thotë të jesh i pa punë, arbeitslos. Pra, kjo është një trajt, është ndaj folje, i pa punë, të jesh i pa punë, mund të vijë edhe me kuptimin e mbiemrit, pas folje sein, kemi thënë vjen në mbiemri në cilësinë e kallëzuesorit të kryefjalës. Pra, arbeitslos sein, është e barabartë me keine Arbeit, haben, të mos kesh asnjë punë ose të mos kesh punë. Dhe fjalit ku mund të sillet domethënë dashtuaj ndaj folje, nëse spi kat karakteristikat e foljes ndashtuaj ky mbiemër, pra si ndaj folje ose si mbiemër, realisht këtu mas folje zaj më shumë vjen si mbiemër. Ich bin arbeitslos, unë jam i pa punë. Ali ist arbeitslos. Aliu është i pa punë. Pra, kjo është ajo se si e përdorin të grup foljor. Pra, dhe në këtë trajt do të prezentohemi nëse duam të shprehim këtë kontekst, pra që jemi të pa punë apo që dikush është i pa punë. Për vijuar më tutje, për atë që nuk është në rregull në këtë fjali ose në secilën prej këtyre fjalive në fakt do të klikojmë tek pikërisht past nicht, dhe më pas do të klikojmë mbi fjalën që e mendojmë të parregullt. Konkretisht bëhet fjalë për këto parafjalë. Atëherë, Ali kommt in Syrien. Nuk shkon këtu in, por është aus këtu në këtë rast, pra nuk shkon këtu in. Është pas sakt të thuhet Ali kommt in Syrien. Realisht këtu bëhet fjalë për ardhjen, pra ardhjen nga vjen dikush, Ali vjen. Aliu vjen aus Syrien. Kjo është e sakta. Ist Apotheke von Beruf. Realisht këtu nuk shkon mit. Nuk themi mit Beruf, por themi von Beruf. Pra kjo është përsëri për këtë fjali së parë. Fjali e dytë. Hat als Moment apo im Moment. Als nuk është në regull këtu. Në regull është im Moment. Në moment ose për momentin ose momentalisht. Më e sakta në Shqipë është të themi për momentin ose momentalisht. Keine Arbeit, ai për momentin nuk ka punë ose nuk ka asnjë punë. Ist arbeitslos, ai është i pa punë. Dhe në vijim, Mina ist Schülerin. Mina është nxënëse. Sie geht noch im Schule apo zu Schule, dhe realisht nuk shkon im. Nuk thuhet im Schule, po thuhet zu Schule. Pra ajo shkon ende në shkollë. Pra, vetë fakti që është nxënëse do të thotë që ajo shkon ende në shkollë. Fjali e radhës, Jonas möchte aus Deutschland studieren apo in Deutschland studieren. Realisht këtu nuk shkon aus. Aus është nga, kurse in është në. Këtu do tjetë në këtë rast, pra do të përdoret para fjala in. Dhe shikojmë se si shteti kur do të vijë në këtë rast do të vijë pa nyje. Shumë rallë shtetet si Gjermania apo Gjashëm marrin edhe nyje në das, më në këtë rast do të vi pa nyje. Thot Jonas möchte in Deutschland studieren. Jonas do të donte ose do të pëlqente të studionte në Gjermani. Maschinenbau oder Elektrotechnik. Pra do të donte të studionte në Gjermani. Maschinenbau, thamë ingjineri mekanike
ose Elektrotechnik. Fakt, du hast Maschinenbau, fjallë strukturimin, ndërtimin e makinerive. Por në Shqip do të përkthejmë, do të thëmë në trajtën e duhur, pra ekvivalente, ingjineri mekanike, ose elektroteknik. Dhe fjallëja radhës, Mina möchte nicht studieren. Mina nuk do të donte të studionte, ose nuk do të pëlqente të studionte. Shikojmë të nicht në këtë rast, ku kemi një kallëzues të përbërë, do të qëndroj para pjesës së fundit të kallëzuesit. Kemi thënë, pra fjalia do të mbyllet me, sidomos për rastin në fjalë kemi cekur më herë, që kur kallëzuesi përbëhet nga një folje gjysmëndimse dhe nga një folje tjetër ndjekse, atëherë në këtë rast do të formoj pikërisht atë që quhet, pra pjesa e parë e kallëzuesit do të formoj fillimin dhe pjesa e fundit mbylljen e asaj që quhet korniza e fjalisë, ose korniza kallëzuesi, dhe të gjithë pjesët e tjera përveç kytyrës së parë do të vinë brenda kësaj korniza automatikisht, edhe pjesa e mohore nicht do të vinë pra pikërisht para pjesës fundore të këtij kallëzuesi të përbërë. Pra Mina möchte nicht studieren. Mina nuk do të pëlqente të studionte, ose nuk do të donte të studionte. Sie möchte eine Ausbildung im Büro apo als Büro. Atëherë këtu e sakta është im Büro machen. Ajo do të donte të bënte një shkollë profesionale në zyrë. Pra kjo është për këtë fjali dhe fjali e fundit. Nasrin sucht einen Job von Aushilfe apo als Aushilfe. E sakta është als Aushilfe. Si pra me kuptimin në cilësinë e një asistenti të jashtme, ose një punë e cila është punë përkohshme. Pra Nasrini, e emër i gjinisë femërore, sucht kërkon einen Job, një punë, als Aushilfe, në cilësinë e asistente së jashtme, ose një punë të përkohshme, si ndihmëse. Dhe thamë pra që als këtu do të vijë në kuptimin në cilësinë e, po mund të themi edhe si. Këto do të jenë konkretisht fjalët, ndashtuaj shumë dendur kemi parë pra tim para fjalë, që nuk shkojnë, pra pas nicht nuk shkojnë, nuk janë në rregull, janë me vend, dhe është momenti të klikojmë mbi dasë gjepnis për të parë se si ka qenë e themi kjo zgjidhje që ne kemi dhënë, dhe na figuron që zgjidhja ka qenë saktë. Për të kaluar tek ushtrimi fundit, ich möchte arbeiten, sërish pra është kjo fjali standarde dëftor, me kallëzues të përbër, konkretisht në rastin e përdorim të foljeve gjysmëndimse, jemi me foljen möchte. Pra du të përkëtër në këtë rast, ich möchte arbeiten, unë do të doja të punoja, ose do të pëlqeja të punoja. Kërkohet të prenesh që këto etiketat të lëvizshme i vendosim të strukturuara drejt në fjalitë më poshtme, në vendet boshe të më poshtme. Atëherë, ich është kryefjala. Mi thënë që pozicion e dytë të fjalisë do të azër pikërisht folja gjysmëndimse në rastin e kallëzuesve të përbërë që marrin folja gjysmëndimse. Më pas do të vi pjesa tjetër e fjalisë dhe do të mbyllet me foljen e fundit të kallëzuesit të përbërë. Pra kjo do të jetë trajta, ich möchte in Deutschland arbeiten. Unë do të pëlqeja të punoja në Gjermani. Kalojmë tek fjalia e radhës. Meine Tochter, sërish pra do të vi folja gjysmëndimse. Pastaj do të vi gjymtyra tjetër e fjalisë dhe së fundi folja ndjekse e folja gjysmëndimse. Pra meine Tochter möchte zur Schule gehen. Motra ime do të donte të shkonte në shkollë. Dhe e fundit, mein Sohn, sërish pra folja gjysmëndimse, pozicion e dytë të fjalisë do të zërë. Më pas do të vi gjymtyra plotësuese dhe në fund do të vi do të mbyllet kallëzuesi përbërë me foljen fundore, konkretisht foljen ndjekse të foljes gjysmëndimse. Realisht këtu e spikasim qartë atë që quhet, shikojmë pra korniza e fjalisë, pra fillon me foljen e zgjedhueshme dhe mbyllet me foljen e pashtjelluar
edhe këtu e njëta. Dhe edhe tek fjali e fundit e njëta. Dhe të gjitha gjymtyrët e tjera, përveç gjymtyrës së parë, që mbetet jashtë saj kornizit të fjalis ose kornizit të kallëzuesit, do të vinë realisht të mes këtyre dy kornizave të kallëzuesit. Edhe këtu, edhe këtu, in Deutschland. Kjo është përsa i përket të ushtrimi. Mendojmë që kjo është realisht raditje sakt. Dhe është momenti të shikojmë tek Das Ergebnis. Dhe na figuron pra që i kemi renditur sakt pjesët e fjalisë. Kemi të shumë shikuesi ndërruar në fundin kësaj tese, në fundin saj shpresojmë që të ketë qenë e dobishme. Dhe do t'ju përshëndesim, mirë takoshim në një tjetër bisedë në Istanbul.